2 qershor 1897, Mark Twain ju përgjigj thashë themeve rreth vdekjes së tij duke u cituar nga New York Journal. Ai deklaroi se lajmi i vdekjes sime ishte një egzagerim. 2 qershor 1912, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, producenti kinematografik Carl Laemmle bën themelimin e Universal Studio. 2 qershor 1945, Gjermani, forcat ushtarake të Bashkimit Sovjetik arrin të pushtojnë qytetin e Berlinit gjatë luftës së dytë botërore. 2 qershor 1951, Shteti i Gjermanisë pranohet si anëtare me të drejtat e plota në Këshillin e Evropës. 2 qershor 1953, zhvillohet ceremonia e kurorëzimit të mbretëreshës Elisabeta II e Mbretërisë së Bashkuar. Kjo do të jetë edhe hera e parë që kjo ceremoni transmetohet live nga rrjeti televiziv BBC. 2 qershor 1967, Suedi filloi punimet e saj në qytetin e Stokholmit, gjykata ndërkombëtare për krime lufte, e cila më vonë do të fajsoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës për luftën në Vietnam. 2 qershor 1994, Nelson Mandela arrin të fitoj zgjedhjet në Afrikën Jugore dhe zgjidhet president i vendit, duke u bërë edhe i pari njeri me ngjyrë që mban këtë post. 2 qershor 1997, Britani e Madhe, Tony Blair, në moshën 44 vjeçare arrin të marrë postin e kryeministrit të vendit, duke u bërë kështu kryeministri më i ri britanik. 2 qershor 2003, Agjencia Europiane e Hapësirës, ESA, bën lançimin e sondës hapësinore Mars Express. Ky do të ishte misioni i parë evropian i eksplorimit planetar. 2 qershor 1519, Francë, u nda nga jeta në moshën 67 vjeçare Leonardo da Vinci. Ai kishte aftësi të shumta në fusha të ndryshme të jetës, si pikturë, skulpturë, arkitekturë, shkencë, muzikë, matematikë, inxhinieri, letërsi, anatomi, astronomi, kartografi e të tjerë. 2 qershor 1882, Itali, u nda nga jeta në moshën 74 vjeçare në një ishull në afërsi të Sardenjës, Giuseppe Garibaldi. 2 qershor 1975, Britani e Madhe, ka lindur në qytetin e Londrës si futbollisti i Manchester United, Paris Saint-Germain, Real Madrid dhe Milan, David Beckham. Ai ka qenë pjesë e rëndësishme edhe kombëtares angleze të futbollit.